Persona të pa identifikuar mësohet të kenë nisur një aksion të gjerë me helmimin e qenëve të rrugës. Madje ka pasur raste kur janë helmuar edhe qenë shtëpie. Kanë qenë vetë qytetarët korçar, ata që kanë bërë të ditur se persona të pa njohur brenda pak orësh kanë helmuar disa qenë rrugësh. Qentë e rrugës janë kthyer në shqetësim serioz për qytetarët korçar.